Live from Tirana. Live from Tirana. As gjër asësore në arritit e saj artistike, këngëtare e parametrave ndërkombëtare, gjithçka është fryt i një pune të palodhshme që finalizohet me performancat e saj, jo vetëm vokale, po edhe gjithpërfshirëse. Në skenë edhe me koreografi. Kërcimi është një tjetër pikë fort e Sonit. E shkurt siç e themi ne, bishe skenës. Kënaqësi të kem në Top Albania Radio. Faleminderit. Nuk është një yll me çfarë fjala për dëgjuesit që nuk kanë mundësi të të shohin. Faleminderit. Besoj se do më shohin. Po po. Përveç se në YouTube edhe në rrjetet e mia sociale. Në Top Albania Radio do të kemi një pasqyrim të kësaj bisede. Faleminderit për ftesën, në asnjëherë nuk jam intervistuar nga ty, po të me ty sepse kemi shumë kemi patur biseda apo shumë vite njohje private, po asnjëherë përballë publikut. Në, po, në Top Albania Radio, në Top Media. O, sa kënaqësi. Pas kemi shumë gjëra për të festuar sot edhe për të folur mbi të gjitha. Soni, jemi shkurtimisht në këtë ndërhyrje. Kemi përcaktuar një këngë të parë tënde, sepse do t'i kthehemi pas pak për t'i bërë pak edhe kurioz njerëzit. Shkurtimisht dua të di nëse do ta përshkruaje veten si një, unë të thash bishe skenës, po një kafsh në rastin konkret, se unë jam fiksuar shumë, kohët e fundit kam marrë dhe një qenë. Ashtu a. Shumë të mirë, shumë të bukur. Janë shumë të mirë. Qenë. Ti si do ta përshkruaje veten, si do ta cilësoje me ato karakteristikat e qenies tënde artistike? Kush të përshtatet? Po, ndosha edhe si një vajzë rritur në një vend malor, normalisht që kam një lloj afrimiteti si kafsh ose një lloj simpatie shumë më të madhe për shqiponjën. Gjithmonë ke në lartësi, dhe asnjëherë nuk zbresim poshtë. Dhe ngjitesh lart edhe më lart. Ta uroj me gjithë zemër, sepse kemi shumë vite që të shohim në skenë dhe gjithmonë lart edhe më lart. Do të flasim për këto arritje të tua, pasi të kemi dëgjuar paksi. One to them paksi reggae. Na ka shoqëruar këtë mesditë në Top Albania Radio, jemi rikthyer me Soni Malaj, e cila mes projekteve të shumta që po angazhohet aktualisht me një bashkëpunim me Albatrit Muçiçin dhe javën e kaluar një krye lajm në të gjitha mediat italiane. Fillimisht dhe më pas shqiptaret, duke u ndjer krenar dhe duke të vlerësuar edhe një herë tjetër, duke marrë vëmendjen edhe një herë tjetër për sa i takon shfaqjeve të tua, për sa i takon performancave të tua në Merano, që është në jug të Austrisë, në jug Tirol. Tirol, po. Tiroli është i Austrisë, po. Aty ku në një nga hipodromet më të rëndësishme në botë për garat e kuaj dhe ku njerëzit më të pasur vënë baste miliona euro, dhe në fakt ka qenë një ditë e rëndësishme ajo sepse çmimi i parë ka qenë 250.000 euro dhe rekord shitje biletash, Soni Malaj jep të shfaqe. Këtë e mora vesh për rekordin e shitjeve të biletave nga televizioni kombëtar italian Rai, sepse unë nuk e dija, isha futur që në mëngjes në atë dhomën time të zhveshjes, edhe po mundohesha, domethënë që të si gjithmonë bëj ato ritualet e ngrohjes zërit të trupit, të qetësisë mendore, që unë të jap gjithmonë një performancë të mirë. Por doja para se të kaloja në këto detajet e performancës, unë doja të falenderoja të gjitha mediat tona që e kanë pasqyruar si lajm, e kanë nxjerrë të gjitha mediat, dhe unë i falenderoj sepse në këto vite ne jemi jo thjesht më vjen mirë që portalet tashmë nuk merren vetëm thjesht me skandalet, por puna është që duhet mbështetur edhe arti i artistëve, sepse normalisht në fund ditës neve duhet të përcjellim edhe një lloj shëmbulli tek artistët të erinj. U motivova, e prisja mbështetjen, sepse unë nuk e prisja nga televizioni Rai. Ajo më ka çuditur më shumë ti, megjithatë më vjen mirë sepse unë nuk jam një nga ato artiste që menaxhmenti im ja dërgon lajmin mediave. Nuk dua ta bëj atë gjë sepse ndonjëherë njerëzit edhe mërziten, gjithmonë arriti këtë, arriti atë. Kam 26 vite në skenë. Më vjen mirë kur vetë mediat interesohen dhe nxjerrin këtë gjë dhe janë krenar për një artiste të tyren. Për sa i përket performancës në Merano, të them të drejtën, e mora pak lehtësisht në fillim. Si u gjendë atje? Mirko ishte bashkëshorti im, ka një agjenci evenimentesh dhe këtë vit aplikoi për
qenë atje për të organizuar dhe më tha dua të bëj një eksperiment që unë t'ju dërgoj CV-n tënde, të gjitha çmimet, spektaklet ku ke marrë pjesë, show-t, duke qenë në jurinë X Factor për 2 sezone, fituese e Dancing with the Stars, kam performuar edhe jashtë në MTV Lebanon që kanë qenë 30,000 veta. Edhe atje ka qenë sukses shumë i madh, koncertet e mi janë dërguar, të gjitha koncertet e mia live në sheshin Skënderbej, në amfiteatër, në terracën e Tiranës, live të topit e gjitha. Dhe ata, duke i parë këto, normalisht e kanë aprovuar të gjithë profilin tim artistik. Nuk e kisha me qef, të them të drejtën. Gjatë gjithë kohës i thoja Mirkos që nuk jam për aty. Nuk jam për në Merano, sepse e pash që atje ishin një lloj gjenerate ndoshta pak më e madhe, sepse vjeshin baste dhe normalisht ja ishin një mosh mbi 35 vjeç që nuk e di se sa do përqafonin performancën time. Unë normalisht në një hapësirë aq të madhe siç është hipodromi, nuk mund të këndoja balada sepse duket që do ishte shumë e mërzitshme në një gar ku ai shkuar adrenalina ishte në kulm, ku njerëzit me zor prisnin që të fitonte kali që kishin vënë që vëm bast, ishin shumë të entuziazmuar dhe normalisht do shkoja me performancë, po absolutisht në gjuhë huaj jo, sepse për gjuhë huaj ato kanë këngëtarët e tyre. Kështu që unë vendosa me këngët e mia shqip dhe thash do bëj një gjë, do zgjedh ato këngë që janë me një lloj baze etno shqiptare. Meqense, domethënë deri diku përfaqësoj edhe muzikën shqiptare dhe kisha një kolazh që ishte 6 minuta 20 sekonda, por duhej të ishte shumë fiks, sepse është si puna e këtyre finaleve të kampionateve që duke qenë koha publicitare shumë e paguar. Normalisht ty nuk mund të të japin gjysmore sepse atje paguhen miliona dhe than për këngëtaren nga Shqipëria, nga 3 minuta do vendosim 6 minuta e 20 duke parë që është performuese. Patjetër pastaj Mirko mori, duke qenë edhe një ish balerin, mori një nga koreografet më të mira atje që më përshtateshin mua, ka e hyn edhe trupa e baletit ishin italian. Po 8 italiane dhe një koreograf italian dhe kanë hyrë në internet. Kanë parë si kërcet valja popullore tropojane, për arsye se unë këngën e fundit e mbylla me duetin që kam me Fatmira Breçanin dhe Gzim Nikëm, vetë se unë ndjes gëzimit, po hoqa zërin, sepse nuk ishte minutazh dhe më duhej të këndoja pjesën time, dhe unë nuk isha fare entuziaste për dalin time, thash sido që tjetë edhe sikur të më bëjnë bu edhe si shofim u këtu. Edhe jo, dija që do më shikoni se kishin ardhur nga Gjermania, nga Austria. Po se kishte 10,000 spektator. Dhe për më tepër, unë doja të bëja krenar të gjithë komunitetin shqiptar, sepse ato kishin ardhur për të më parë atje. Dhe për çudin time, në këngën e fundit me Fatmira Breçanin, Jo, të huajt okay. Absolutisht, jo një jo, shqiptarë. Jo, po krijoj një hilaritet atje që nuk e ke idenë dhe unë habita dhe thash si është puna. Kënga e bukur është e bukur, e pëlqejnë të gjithë dhe mbi të gjitha, kur një muzikë etno e vendit tënd e sjell mirë, të gjithë e përqafojnë, nuk ka nevojë ndoshta të dinë edhe tekstin. Dhe në provën gjenerale një natë më përpara unë isha pak në siklet për të parë koreografit. I kisha parë pak a shumë, po këngën e fundit unë nuk e kisha parë. Me Fatmirën. Nuk ishit provuar bashkë të gjithë? I kishim provuar, por këngën e fundit jo. Mm-hmm. Sepse për ta isha shumë e vështirë për të bërë diçka edhe etno edhe moderne, kur pashon që ato kishin pësum valen e tropojës e siela e gjbukur. Ta shumë që ke për të marrë Shqipëri, po shumë bukur dhe i falenderova dhe të gjitha to normalisht edhe efektet speciale, kështu, po ishe diçka shumë e bukur, edhe fustani më ka ardhur nga një designer nga Napoli, mm-hmm. që kishin kryuar dhe duke qenë një fustan shumë i shtrenjt, ka ndarë dy kostumografe, kishin udhëtuar 8 orë të shkretat, mm-hmm. vetëm për të ma vendosur në trup. Si që duhej. Po. Dhe shkëlqeve. Po, ishte, mbajmë mund në fund fare, pare se Dilian s'kenë të në të drejten, pata një dridhje këmpësh që thash mos, pse tani, vetëm ma dhanë këpët.
Vërtet, ndodh shpesh kjo. Shumë. Unë kisha dje provën e Dancing with the Stars, po do flasim pas pak. Po ndodh 1 sekond, është ai janë ato 2-3 sekondat para se dilje në sken, para se të dalësh në sken, plus kisha ato sikletin se thash ore, ndoshta s'më duar të rrokasin fare, se sa do të ketë shqiptar. Pjesa më e madhe ishin tuaj. Por jo, jo vetëm që ndoar trukitën, ato më vinin mua të donin foto, u b, u alakatën fare në fund fare. Donin foto të gjithë. Mbas këtij suksesi, kanë kontaktuar Mirkon, kryetari bashkisë. Mhm. Edhe i ka thonë që shikose do kisha shumë dëshirë që Soni të vinte për bënte një koncert. Përveç se koncert të recital në teatrin më të bukur të Meranos, do doja shumë ta kisha si mbështetëse në fushatën elektorale time. Ndaj tash unë çfarë dua, aty janë gjithë italianë. Wow. Çfarë mundësisht, çfarë rastësisht në një herë që nuk e imagjinonte, të mendosh siç po tregoje, nuk e kisha me qef, por un kam një gjë se sikur të dal edhe para tre vetave, un impenjojm sikur të dal, po. Në të njëjtin angazhim. Po. Me sa duket e ke nderuar jo vetëm shqiptarin, po edhe Mirkon, ish bashkëshortin të. Patjetër, ai e mbaj mend kur erdhi tek dhoma e zhveshjes, ishte shumë. Se lejon të futesh. Jo, jo, në dhomën, domethën aty ishin në grimier, parukier, bodyguard, teknik. Siç ndodh. Dhe ishte vuri dorën këtu te gjoksi, si ishte vërtet shumë i emocionuar dhe tha: Dio. O sot sa bukur më punte mu. Bene, bene, molto bene. Se ishte vërtet shumë entuziasmuar, plus kishte shumë vite pa parë në skenë live dhe normalisht që edhe ai ka pasur atë emocionin e vet. Më erdhi keq vajzën, në fakt nuk e morëm teksa Dumi ishte në hotel sepse të dy shumë të angazhuar unë me emocionet e mia Mirko më tepër me organizimin ka një gjë që nuk di ti fshehi emocionet, domethënë ti përcjell. Okej. Okay. Nuk ka takt. Nuk, jo, mundohet me atë të vetëm, po. Më shumë të Mirko. Më erdhi shumë keq që nuk arriti vajza në stadium të më shikonte. Më ngeli shumë peng që ndroi domethënë me do ketë rastin tjera kur të jetë fushata. Ja, kështu themi gjithmonë, pastaj nuk e marrim se kemi atë merakun ton. Jo, po shumë njerëz, jo. Okej. Okay. Do të kemi çështje të tjera për të folur deri në orën 13 me Soni Malaj këtu live në Tiranë, në qendër të Tiranës madje. Pas publicitetit rikthehemi.